Erik Fullani drejt martesës me Sara Hoxhën, zërat që kanë trazuar showbiz-in shqiptar. Erik Fullani, një nga personazhet më të komentuar të showbizit shqiptar, ka ndezur rrjetet sociale pas deklaratës së tij befasuese se është gati të martohet dhe po planifikon një dasmë madhështore. Në një intervistë për Mira Kazhanin, Fullani u shpreh hapur: "Kam vendosur të bëhem çun i mirë këtë herë. Dua të martohem, do bëj dasëm shumë të madhe. E kam gjetë edhe vendin, por nuk e them se kam hall se ma marrin." Fjalët e tij kanë ngjallur reagime të shumta, sidomos pasi në media po qarkullojnë zëra se vajza që i ka rrëmbyer zemrën është Sara Hoxha, nëna e vajzës së reperit Ledri Vula. Edhe pse asnjëri prej tyre nuk e ka konfirmuar hapur lidhjen, dyshja janë parë disa herë bashkë në ambiente publike dhe duket se frekuentojnë të njëjtat vende. Për momentin, Fullani ka zgjedhur të mos zbulojë identitetin e partneres dhe as detaje për dasmën, duke shtuar edhe më shumë misterin rreth këtij kapitulli të ri të jetës së tij. Një gjë është e sigurt: deklarata e tij ka ndezur rrjetet dhe fansat po presin me padurim nëse do të kemi martesën më të bujshme të vitit në showbizin shqiptar.